Mirë dita dhe mirë se vjeni në kuzhinën time, unë jam Rimonda. Sot nashti pak edhe si befasi, sepse dje e qita një video me Kieksa, edhe thash kjo komu kon video i fundit, po tani u përshtat dy qysh, sepse po da me qit një torte, edhe thash nuk muj për mjë lonu në juve, veç me Kieksa tash për vitin e ri edhe për këto fesat e fund vitit janë, për që ta thash aqes edhe një torte. Kjo tortja, gjermanisht e ka emrin Mamokuchen, edhe shqipi vjet torte mermeri, e kom qit prom me qokolatë për mi, edhe shpresoj që kom ju përqyr gjithë tem, sepse për ata i kom qit sot kur shkoj, po besoj që kom ju përqyr edhe juve. E për që ta thash që kalzoj që shbohat dhe tash do të fillojmë. Mas pari tash juve ju duhet një qisi forme, po si mësa keni këta, ban me përdur edhe një qisi, tash që ja kalzoj, kështu të rumullak, së tani vë që del, dhe tash këtë formë në mas pari e lu pak me gjalp, që shto, edhe tani ja qes një dy luk mill, edhe ja shpëndoj këtu në të nëndë. Që shto duhet më dok. Tashun e këtu e përdori këtë makinën për brum edhe ja qes 300 gram gjarp. Kjo gjarpa duhet me pas temperaturën e dhomës, dhe me thonu duhet me konë shumë e fort. Edhe si mos të keni kësi makine, muni normal edhe me mikser dorës me bon këtë brumin. Edhe mas pari gjarpën duhet me përzi mirë dhe i sa të bon si krem. Masi e kom përzi gjalpën, tash unë ja qesë sheqerin, po tash që kalzoj furën, tash e kom qune këto 180 gradë për mundze për para. Dhe tash ja qesë sheqerin, sheqerin këtu i kam 250 gram, po përbërësit si kush gjoher i gjeni ju aty në përshkrymin e videot. Dhe tash tja qit edhe të përzi. Tash ja qes edhe një gjysë lugë kryp, që shto, dvogël, edhe përzia pet një 2 minuta. Tash unë këtu e kom përzi një 4-5 minuta, që shto, edhe këtu i kam 6 vis, që shto, edhe tash këto vis një ka një ja qes, edhe njënën e përzi prafërsisht një gjysë minuti, dheri 1 minutë, sepse duhet mu bo mirë si kur krem me këtë gjalpën edhe sheqerin. Për që ta duhet mja qitë një ka një, po kështë në video. Qështu. Mas pari a qesë qështu një. Op. Ose tre për një herë. Normal duhet veç një, ta shekno që akrejt po shnosh. Edhe thash njëherë mos t'i qes hitë në që ta mami e t'ja thej kështu, po thash nashti hjek i pak pun me ta, po bodi qysh ndasht. Që thash si ta keni këtë makinën, unë që këne ka qoshet, ka pak ja hjek i se ju në gjitët kjo gjallë pak ka njëherë, edhe ja qes që shtonë me disë. Që më përzi kretë mirë vashk. Qështë. Edhe të është përzi apet.
Tash mas janë përzi këto vest edhe gjallë, pa dhe janë boket si kur krem, duhet këto do mil, edhe një paket që si plumër për pjekje, tash këta kretja qes këto e përzi, mirë, edhe tani te përzi këtë kremin edhe kja qit milë, njëherë ja qes gjysën edhe përzi mirë, e tani këtë gjysën tjetër. Tash edhe këtë gjysën tjetër. Dhe tash mas ju përzin në fond, ja qes edhe një kësi aromë vanilës, unë ja qes një komplet, se jep shumë një shije të mirë. Edhe thash që ka zëjë si mos keni që se mundi mja qitë edhe 2 paketa të vogla si sheqert vanilës si të keni. Edhe thash e përzi, një 3-4 minuta. Thash do të mja hek se herë që shtopi që saj se i met begi. Edhe thash që ka zëjë gjysën e brumi thash e qesë në form. E tjetrin e baj me kakao edhe pak qëmsht. Edhe ta një qesë formës për mi. Po mas parive që gjysë më duhet. Që shtëm. Opa. E marrë këtë formën. Edhe ja qesë gjysën ta. Që shtu ka pak me lukë. Tash këti brumit tjetër, ja qes 2 luk kakao, kësi kakao për pjekje, dini është pak ma i zi, është edhe pak ma i idhët, për që ata ja qes edhe një 2 luk sheqer, edhe një 2 dirin 3 luk qumsh, ta këshyri që është bëhet brumi, 2 luk sheqer, edhe këto një 3 luk qumsh ja qes tash. Amo, jo shumë, 1, 2, 3, që kaqë. A kënë 3, opa, që kaqë, jo ma shumë, 3 lukë jenë taman, edhe tash edhe këta e përzini. Tash këti nuk i vinë shumë, vëqë janë 1 minutë, diri sa të përzijat, edhe do të më përzijë edhe njëherë me lukë, sepse brumi ju në gjitët kësaj formës e herë që shtu anash, për që ta mas parit ja hiki që kënej. Që tash kush don mundet edhe me provu brumin pak. Këshërne që shju thash këni onash ju në gjitët se her, për që tasit keni kësi makin do të edhe njëher që shtu me luk me përzi mirë. Edhe këtë brumin e zi, ja qëtë një njëherë këtë që shto, si kur këtë bardhin parzit. Ka mës ka pak që qëto, ta marrë ma mirë një thikë, mujmë ja hekë që shto ma mirë. Tash edhe këta, që shto du të mja posi drejt krejt. Qëtu shkaj pas ka met pak si bardh, po... Son keq. Që
Që shto, ja, trus një kapak. Edhe ja shpëndoni mirë. Edhe tash ju duhet një pirun, edhe duhet mja shti pirunin, edhe që shtu me shkutja s'jil, po këshirë një mami në video që shja baj. Që shtu. Edhe formën e s'jelni, edhe pirunin, që shtu. Ta shë keni gati, edhe qështo që shansht, e shtini me pjek për një orë, 180 gradë, edhe nuk e shtini aty në midis në furë, po një ma poshtë. Ta shë një me thashtë ju kalzoj mës me pas kakao, qasi për pjek jo në që kam, muni me lëmë brumin edhe të bardhë, edhe atëherë me qitë copa qokoladës të voglën ta, me përzi mirë, edhe qashto me lëmë, edhe qashto ju knaqë. Për shembull që sisit keni, ose muni me marrë dhe qokolat kështu që e hani, edhe ata me grinë co pat vogla. Qëto ka mat vogla, edhe këto pak mat ndaja janë, ka dhe mat vogla, edhe thash, unë t'ju kalzoj për këtu në Gjermani, unë këta e kom blinë në Rive, po që sisit qokoladës tash për moment muni me gjithë normalisht në gjdo shqitore, për shkak festaf. Tash, mas një ore u pjek tortja, këtu muni me diktu kur t'ashtë të një qështu një kësi dru dhomve, edhe kur nuk ju në gjithët kur gjonta, këshërne, po shijët po, që tove që pak, kamo është e pjekt, edhe tash e në qështu një 20 minuta me pushu, tani e heki pi forme, edhe në atë kohën e ne që këtë qëkulatën. Unë e kam kështu shumë të kaftë, muni me përdor edhe, jo, unë e kam të zisë, po ju muni me desht me përdor edhe të kaftë. Edhe ta shketi dojnë co pat vogla. Ta shketu e kam këtë qokoladën edhe do shlak zanë, shqip ajk pibike, ajk. Ose asi hu plan Kosovë, edhe këtu e kom dzeta shdo, edhe ja qesë qështu për mi. Cak. Edhe tani e përzi pak. Tash e përzi pak ma mirë me luk. Edhe tash qështu që shansht, e lonja 2-3 minuta qështu, ose 5 minuta me pushu. Edhe tash këtë tortën tash esë me një pjatë, edhe këta tani... Si ta këthek, jo ta shuftof, edhe thasht ju kalzojnë këtë qokolade nuk e shkrina me njëherë, për mas një 10 minuta, sepse kjo do të muftof. Edhe thasht e qes me një pjatë, edhe ta një lymë të qokolade për mi. Tash, për pak isha kanë të harru ma mirë është, kur ta qetëni këtë tortën që shtu me një pjatë edhe t'javnoni do folie, sepse kur ta lini me qokoladë, masanej smuni me qitë bashkë mirë në pjatë. Ma mirë ta qesë tash që shtu. Këtu e kanë folien, edhe tash këtë qokoladë akshërne u shkrinë krejtë, edhe tash këtë tortën e lyme ta. Tash, mas i kum blyt urtën krejt që shto me qëkëllat, e shtim frigorifer, mas pak të një 4-5 orë, po si të keni mundësi me nëreq mbramje e ta një të nesrit me hangër, ashtu ashtë aloma e mirë.
tash u kry video edhe e keni pa recetën, shpresoj shumë që ju ka pëlqy, është një torte shumë e mirë edhe nuk ka shumë punë. Me desht e keni pa në video, nuk ka nevoj me qitë kësi qëkullatë heq, po me qëkullatë pak një shimat mirë e merë. Si mës keni qëkullatë heq mës i qëtëni, muni me qitë veç shëqerë pluën për mi. Edhe, shka desht e me thëmë për atë formën, ju kalzova një anë fillim me desht, muni me përdorë të rumullakt. Ose si të keni, sikur 4 orë për bukë, që kom pas qitë në atë bukën me kungull, e dini, bukën qështos që është e gatë për bukë. Edhe në qasë e banë me qitë, edhe ashtu ju dele mirë. Tash, mdokët, jëm dokët, që ke video, kom konë për një me që tash, 100% video i fundit për si vjetë. Edhe, ishalla kaloni sa më mirë tash për festat e fund vitit. Edhe ishalla miru pafshim, vitin e ri me shumë shëndet edhe me shumë lumëturi, knaqësi që shpibje, e dini jo. Ju përshëndet kredve për zemërsisht edhe miru pafshim. Ciao! Ta shëqita foton duhet me shti torte na petë këtu se së një qaj gjithë gjështu me që në gjysë ta që janë paska prunë këtu e paska ongë një co për veti. Për që ta duhet me këtë apet, po veç për foto. I gjithë si ta shë këtë video më falë, vëlla, po nuk shkoj këtë ndrysh. Qashtu? Edhe ta shme desh mu i me prej këtë në copat vogla. Ajo, su diktoj ka. Qashtu? Ta shë, më shte e zoni. Ta shë më shte e zoni. Tash në fund t'ju kalzoj këto keksat, t'ju kom qitni me se e përmina në video, po se kini pa, që këtëve për shembl i kom qit edhe kësi kakao, edhe i kom bo qështu dziza, edhe këto tjirat pak si gurabia, pak më të ndoja i kom bo qashto, edhe qështu duken, si t'kona i kush qef, edhe me kakao dalin shumë të shumë. Edhe përmi këto me shëqerë plun, këto tjirat veç me qkullat, kur gjo ma shumë.